Përshëndetje njerëz, jena rikthy me videon e radhës. Kum këtë video jeni me Suxhë. Edhe pse ki shkua gje larg Nina. Nina une. Çka ki bo këtu? Çka ki bo këtu? Ha? Ha? Me penkolle, bona e fshina me... Me penkolle, pallon plak. Ani, ani, ani. A, palloma të larta, kush i ka, kush i ka zbulue. Xhenetin ka me fitu. Okej, jena edhe me Hamzën njerëz. Përshëndetje, s'komona. Jena na... Këshir, këshir, këshir. Si ma mirë të ko, si ma mirë, Alloj, ma qonë me disponim, mora do të me ndodhë diçka që mu ma prish disponimin. Kur unë prishët disponimi, unë dalë kontrolli, që ti më detyron dalë, po skandal jashtë. Vi me mush benzin, thot me kartet, s'mush me paguj. Ku atë shku me ki shtet kështu be? Ku atë shku me ki shtet be kështu be? Sot jena të shku në Prishtinë, jena me një emision, unë e Suxha edhe Hamza, kena me shku me një emision, kena me folë rreth karrierës të përkryer që e ka bo Suxha. Suxha, oh. Karrieristi joni ëmbël. Kallzo shka e të qaros në esa, najde. Shka të Qaros në esa, najde. Shka të A i sigurt. Pa, vëlla. Unë e du vesh një qikse. Uj. Okej, okej. Hamza. Që, ama ko ka shkrujt me diçka këto me bone në skandal. Pse ve? Që është, a po është kam thënë? Nuk ke drejt të incizosh në pompat e benzinit. Ua, po reklamin atë të Nuk ka kë reklam, s'o është pagujt me kjo. Nëse njerëz jena nis tash për Prishtinë, edhe qyre, unë e voziti ki ndron bërzinat, qështu e kena bo, do me thonë, për palidhe ki shoferi tjetër nuk ulet për para. Në Prishtinë, ka me pas edhe një farë lloj surprize, kështu që Oh, e di surprizë. rrini këtu me neve se Di surprizë. besoni që keni mu knaq me këtë video. Po, edhe gje jam hunq 49 minuta e kum qirë komplet videon. Kur e ka po, Se kum ndola. kur e ka po po Edhe vend, ata shlova në kur e televizion. ka po po vend vlogin ta i, pas na dal lalka. Sa në më kolla? Po kur më ka dhënë mesazh në video, Qysh? mesazh në video. Po? Unë më po më ndaj, ma janë foto. Ah! Ta pas na dal. Jo, thash, mos e kom rok në e kon rrugës, bro. Ta pas na dal lalka. Respekte për babën Hamzës, legendë është. Okej, njerëz, jena në intervistë këtu pra të televizionit TV1. Edhe jena tu i mrena tash, intervistë kena. Që edhe ke Sadullaj ku. Kështu që, kështu që nëse shifni na ikon emisionin të TV1 me Nimetin edhe Hamzën, futja një like. Suxha në studio. Okej, jena në backstage. Së më po përdos shumë se është të inqizu një emision tash në tono. Dhe të krynë ato e kena rejnë në tani me inqizu. Mos lena i del. Mos lena i del se more. Os ti mos le del. Se more. As unë s'ka me lanë del. Okej, njerëz, veç sa e kena kry emisionin edhe tash jena të shku në ikon me hongër në sen se jena hunt. Po, Jena vaj. këtu me Suxhën Me apet. Suxhën. U Hamza kum hupe. Këtu kanë edhe Hamza. Ej, shihemi deri te restoranti ku të shkojna në ikon se shumë i hunt jam. Hajde shif mo. Për Po ndryshe, desh pak ma shumë e fort. Këtë emision nëse doni me pa, do të thonë emisioni ka emrin 410, me 4 dhjetor ka me dal, në YouTube keni mujt me pa, ju që jeni në Kosovë mundni në televizor me pa. Hajde shkum. Okej, njerëz, tash kena te një restorant qëtu, thash edhe porzit me hongër naj buk naj sen, po këtu, do me thonë, e kena edhe një dost tonin, surprizë për juve, keni me pa se kush është. Suxha është, jo po jam të bëj gare. Keni me pa tash mrejnë, e kena dostin. Qështu, hajde si na të imrejna. Ju thash parë që keni me taku një njeri në restorant, surprizë, po na thanë që nuk ka në restorant, thanë që u ka nis ka kufini i Serbijës. A ne për momentin jena këtu në kufi të Serbijës, me marrë atë person se se di çka ka hi me bo për 28 nëntor diçka, ku e di, veç ta gjejmë edhe keni me pa. O, përshëndetje njerëz! Për 28 tetor era mi kartu shkive se e këtu jam. Dal të sho? Qëre? Hajde! Me dy shkive! Ej, po mirë, ti të paktën pe bon shqiponjën mirë. Po, Kështu, ja jo, unë e bëj pa tu që ja tërgaj edhe aneda, që s'manina, po din. Ja tërgaj ka mos. Ku jo Valmir? Që atë që vone. A ju ka marrë malli me po Valmirin ajo, kena ardhë me taku në Podujevë, edhe kena me bo një video shumë të mirë tash, kështu që rrini me neve se keni me po video të mirë. Njerëz, jena këtu me Valmirin tash në kerr, ju e dini çka bëhet kur hina në kerr ne. Ai, bukllohet këtë internet. Do me thonë jena të inqizu apet një quiz në kerr, kështu që prit në quizin. Pyetja është kështu. Cila gjë flet pa gojë dhe dëgjon pa vesh? Ti e ki këtë sen që flet pa gojë dhe dëgjon pa vesh. Okej njerëz, sapo e kena sos emisionin kërë që e kena me Valmirin, kështu që mundi me po shumë shpejt ka me dalë në YouTube, kështu që mundi një subscribe kanalin që me ju dalë notifikacion kur ta postoj. Okej njerëz, për momentin jemi këtu në Eastgate Mall edhe na ka lëshu buka. Kena ardhë me hangër bukë, e ku tjetër përpos se te KFC-a. Çka kena me marrë? Tash ju kallzoj se çka kena marrë, ma saktësisht se kena porosit, jena tu prit me na bo porosin gati. Hej, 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 hej. Hej, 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 re, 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 o ty, o ty, bo, o ty, o ty, o ty. Për ndryshe një sen tjetër që u ka bo këtu, mundi me porosit direkt për këtu, nëse s'doni me prit ren. Po. Kolona bot atje. Këtu e bon porosien, tak, start order, ajtë për këtu. Edhe ketë menyja ti keni këtu. O, po. Edhe pijet edhe senet, ketë i keni këtu. Marr twister. Jo, ve çfarë ti. Çka thove twister, apo normal veç twister, po ti. Po s'di ti. Shumë sene të forta ka KFC-a, s'dia ka pas ndaj kush tjetër me këtë lloj stili me porosit pi këtu edhe me marr porosien atje te Arka. Te kaca. Bjanqe. Do më thonë kjo është me investu ti në shpenzim të kohës. Kjo është investim me men. Nuk ka veç kështu shkel e shko. Bravo. A, në, në, ani, mirë, mirë, mirë. O, besoni që s'ka sen ma mirë se me hongër Tower Burger. Nëse tash këto tjerat e bëjmë pak lojën më interesant, po mos të qelni, kështu, të marrë vesh. Nëse të hamë bukën njerë, tani flasim apet, okej? Ju përshëndes, kaq në njerë Towerin. Okej njerëz, për momentin kena ardhur tash në studio, e me qena në studio, atëherë thashë unë t'ja u bëj pak një studio tour juve, që keni qef me pasi që duket studio ime. Dhe më thonë, pi mrapa kamerave të podcastit. Pra, ka që kjo si që një të pa, kam do dekore që janë interesante, ndoshta dëgjuese. Ka, qëto e kam një orë, qëto është një kamerë prej të vjetrave, Kjo është një tastatur prej të vjetrave. Edhe që ti poshtë e kena një manigan. Këtu nalt do libra i kam. Si që një të pa, këne e kam të mbulume me perde. Qëtu një dritë. Edhe këtu është tavolina ku bëjmë podcast. Edhe ka kjo ana tjetër, këtu e kam një shah. Për para, qëta e kam përdor për me kep, e përdorin hala, kuptohet, ama kësi modele mos e di a ka. Jetën kohë është edhe orë kjo. Këtu e kam një telefon për të vjetrave, po është veç për dekor, kuptohet, kjo nuk qohet kështu. Është komplet teneqe me thonë. Qëtu e kam një kerr, edhe kjo është për të vjetrave. Këtu poshtë kam libra, edhe që kjo qëtu që në të po, kjo është për me pastru ajrin. Do me thonë, kështu duket kjo. Kurse, ka kjo ana tjetër knej, e kena pjesën ku me një fjalë rrin regjia, Nuredini. Këtu do me thonë kur shlon kamerat, prej këtu e kontrollon, me switcher, knej ka naj pamje tjetër, mausin, tastaturën, kompjuterin. Këtu e kena një kamerë, këtu e kena një kamerë, edhe këtu e kena një kamerë, po për momentin sa këtu. Knej i kena dritat të vnume, si që e po. Dritat të vnume që del ndriçimi i mirë, për me bo podcast kuptohet, edhe kështu pra shpejt e shpejt ja u tregova studion teme që boj podcast. Me që qunat janë të punu mrena, janë të editu, një mejti është të lujt Sony kësi gjona, unë erdha t'ju blej naj pije naj sen se gjyna, janë loth. Okej. Shka me i marrë një mejti qëti? Ja marrë naj Golden Eagle. Apo që edhe me gjetë Golden Eagle super bot. No, me gjetë, po da për veti marrë Golden Eagle, se mos me marrë. Okej. Tjetër sen, t'ja marrë naj salat veç. Ndoshta ka qef me hongër. Ja, po mush be kesën dhe me seneve, ju veç punoni, be, veç punoni. ju. Okej, njerëz, tash kena ardhë në studio edhe këshirën. Dhe më thonë, vlogi që kam u postu sot, jam të lëshu me e këshyr se qysh ka dalë. Këtë video jeni me suqe Edhe pse kish shkua që larg Nina Nina une. Oh, va, va, va. Vi me mush benzin thot me kartet s'mush me pak ujë. Ku atë shku me ki shtet kështu? Ku atë shku me ki shtet kështu? Sot jena të shku në Prishtinë, jena me një emision, unë me Suxha edhe Hamza, kena me shku me një emision, kena me fol rreth karrierës. Ma mirë t'ju lo vetë me e këshirë videon ju, kështu që shikim të këndshëm. Kom dalë në televizion, kaka! Shka e gjetë këtë? Hamza? Shka gjetë e lush? Ja, si kom të Me mu ja kushti virusi. Po që ato kishte të me pash një mejtë për një moment, për një moment e pash. E di ajo fjala Një me vetë katë gjeniori. nejtë që ashtu pash, edhe Ja, ki bo të me nejtë me një mue. A po pse edhe me muaj të nej, pse s'merr shembull pi meje, no, po shkon këta me shembull. Po ti jenë lëvizje ma shumë, se po kina ku me nejtë me ti, me një metin të nejtë non stop në katë, dalla qik. Kjeve. Hej, si baba! Për lesh! Njerëz, okej. Videoklipi ishte kjo, shpresoj të ketë pëlqyer, mos harroni me bo like, subscribe, lënë ndaj koment. Nëse doni që video quizi me dal nesër, atëherë lënë një koment, shkruaj Alko postoje quizin. Nëse vijnë shumë komente me këtë fjalë Alko postoje quizin, nesër e keni quizin në YouTube. Besën e keni. Shihemi në videon e radhës. Bye bye. U bum.